الله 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 الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الله në falenderoj prej ti falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt në të drejt përveç Allahut azza wa jall dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi të mbi familjen e tij mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Sonte me lejnë Allahut azza wa jall do të vazhdojmë që të flasim rreth ligjëratave të serialit ton rreth edukatës si pas metodologjisë të ehlusunetit edhe gjemotit. Kusante me lejnë Allahut, si ligjerat e radhës do tjetë ullzimi kur anor në edukat. Pra ne gjithë edhimi se edukatën të sile në mëson libri Allahut Azhugjel është edukata ma e lartë, edukata ma madhështore. Ska mundësi ti del për para as një edukatë të sile e kanë shpiku njëzit. Edhe psa ta tentojnë ata mundohen dit e natë, mirë po, mendja e njeriut është e kufizuar dhe nuk ka mundësi që tjetë e përsosur. I përsosur është vetëm se Allah zë u gjelë. Allah zë u gjelë e di mësë mirti se qa ka nevoj robi i ti. Për këtë arsye, a i edhe zbriti liber dërgoj për amert të ti, me qëllim që njerëzit të imsojnë, të edukojnë, të ullzojnë ka rruga e drejtë, për arsye se vetëm se Allah e di se qa është e mira edhe qa është e keqe. Pa dyshim se edukatën të cilën neve na jep libri Allahu Azza wa Jall është edukata më madhështore. Muslimani duhet patjetër që ta din se si ka mundësi që ta edukon libri Allahu Azza wa Jall atë, edhe po ashtu suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën do ta shohim nesër me lejen e Allahut se si është edukata apo udhëzimi profetik në edukat. Bereqetin e edukatës kuranore ne e kemi po. Allah s.w.t. na ka mundësu që ta shohmi edhe atë në brezin e parë. Pra sahabët kanë qenë ata të cilët edukatën e Kur'anit e kanë marë, janë eduku si pas edukatës e Kur'anit edhe e kanë zirën vej pra atë edukatë. Edhe Allah s.w.t. u ka dërgu bereqet, u ka mbjela po u ka ngulit imani në zemrat e tyre, edhe për këtë arsye tek ne janë shfaq vej pra të tyre. Ndoshta për ne janë mrekulli, mirë po për ata nuk kanë qenë mrekulli, për ata kanë qenë vej pra të vogla. Kurse për ne me këtë iman dobët si e kemi, edhe na lëkundët shpesh, për ne me na dukon se veprat e tyre kanë qenë mrekulli. Ata nuk kanë bërë diçka tjetër jashtë asaj që i ka mësuar Kur'ani. Ata e kanë pas përpara një Kur'an, shëmbulltyr, e kanë pas pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për arsye se ka qenë Kur'ani i cili ka hes nëpër rrugë, Kur'ani i gjallë. Ashtu siç e përshkruan edhe Aisha radhiyallahu anha, ku thotë se morali i pejgamberit Allahu te xhel ka qenë Kur'ani. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë Kur'ani i cili ka hes nëpër tokë. Ai i cili dëshiron që ta shef praksën, ta shef veprën apo ta shef domethënë se çka do thotë që nxirret Kur'ani jashtë në vepër, le ta shikon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë do ta shef me lejnë Allahu xhe se çka do thotë domethënë që qet Kur'ani përpara. E sahabët e kanë pas atë respekt, atë nder, Allahu xhe i ka veçu, i ka dallu prej qerve, që ta shohin të dërguarin Allahu xhe me sytë e tyre, të marrin mësime prej tij. Edhe ta nxjerrin atë në vepër që me lejnë Allah edhe ne, domethënë të marrim mësimin prej tyre, edhe të ulzojmë sipas ulzimit të tyre. Shembujt në Kur'an janë të shumta për sa i përket edukatës. Ne me lejnë Allah do të marrim vetëm se disa prej tyre, që ta shohim se si ka mundësi që Kur'ani të edukon një musliman apo thjesht se edukon Kur'ani një musliman apo një besimtar. E para nga ajo është se Kur'ani e edukon zemrën e besimtarit në akide apo në teuhid. Ne dimi se para se me ardh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka pas prej atyre të cilët e kanë adhuruar Isën, ka pas prej atyre të cilët e kanë adhuruar Uzerin, pra çifut, kanë thonë se Uzeri është i biri i Allahut, krishterët kanë thonë se Isa është i biri i Allahut, ka pas prej atyre të cilët i kanë adhuruar melekët, kanë pas prej atyre të cilët i kanë adhuruar domethënë putat, tagutat e ndryshme kështu me radhë. Deri kur, derisa ka ardhur domethënë Kur'ani, derisa ka zbrit ligji i Allahut azza wajel, pse marrët kanë pas. Mirë po ata i kanë ndryshu ligjet e Allahut azza wajel. I kanë ndryshu me dorat e tyre dhe i kanë akuzu pejgambert me akuza me shpifje të ndryshme. Me ardhen e Kur'anit kanë ndryshu çdo sen. Për arsye se libri i Allahut azza wajel është ullzim, është dritë,
ajetet, argumentet të cilët i ka pru Kur'ani janë qarta, janë të leta për kuptim. Edhe nuk ka mundësi që ta kundërshtojnë logjikën e shëndoshën njeriut. Kur'ani i drejtohet mendjes edhe zemrës e njeriut. E nxit që të mediton, që të mendon, me qëllim që ta shef realitetin. Ajetet janë qarta si që seka nuk janë diçka që nuk ka mundësi njeriut të mos kupton. Kur e merti, kur e lexon Kur'anin, ajetet i ki qarta, ka mundësi diçka mos me kuptu, mirë po zakonisht kuptohet. Di se kur Allah Zotë të urdhëron që mos bije shirk, të e kupton. Kur thoj se Allah Zotë se adhuroj Allah Zotë gjelë, të e kupton. E di se shka të thot. Për këtë arsye, Allah Zotë gjelë i ka sjell argumentet leta që të i kupton çdo mendje. Mos jam vetëm se argumente për ata shka din ma tepër, po thjesht dhe ma thonë të kuptojnë krejt njerëzimi. Shembol ma të mirë. Allah Zotë gjelë fillimisht e realizon apo e vërteton dhe ma thonë realitetin e ti. Thot kul hu Allahu ahad. Thuaj se Allah është një i vetëm. Allahu samet. Allah është absoluti. Lem jelid, walem julet. As nuk lind, as nuk ashtë i lindur. Walem jekun lehu kufuwen ahad. Edhe ati nuk ashtë askush i barabart. Pra Allah së gjelë fillimisht e vërteton realitetin e ti se është një i vetëmi, Zot. Absolut. Edhe nuk ka mundësi ti del ati askush për para. Pastaj Allah së gjelë qera ajete. Edhe vërteton atë do me thonë ose bje argument për këtë që e ka thonë këtë. Thot Allah së gjelë, ma të khadallahu mi waledin. Thot se Allah nuk ka mor asken për birë. Wa ma kene, ma humin ilahin. Edhe me atë nuk ka zot qeter. Thot Allah së gjelë, idhen le dhehebe kullu ilahin bima khalak. Po të kishin qenë dy zotra, se cili zot e kishte mor atë të cilin a e ka kryun. Wa la ala ba'du hum ala ba'd. Edhe do të kishte mbizotëru njëri mbi qetrin. Do më thotë Allah së gjelë se Allah nuk ka shok, nuk e ka marrë asken për e vlat. Edhe po të kishin qenë dy zotra, se cili zot kishte pas me kriju diçka. Edhe atëre se cili njëri me qetrin do të luftoni që ta mbizotëron njëri me qetrin. Do më thoni drejtohet logikës e njëriut. Edhe edukon, pasi që fillimisht e mëson se Allah është një i vetmi, pastaj sjell argumente se po të kishin qenë dy zotra, çka kishte pas me ndodhur. Ta ban me dije, do më thonë se Allah Zotë është një i vetëm. Kështu të mëson edhe kështu të edukon. Përsa i përket krishterve, të cilët thanë se Isa është i biri Zotit. Pse? Për arsye se është kriju vetëm se prej nane pa babë. Thotë Allah Zotë mirë, e pa Ademi? Të cilë unë e krijuar pa babë edhe pa nane. A nuk ka shembull më i mirë? Thotë Allah Zotë inne metheli Isa inda Allahi ke metheli Adem. Thotë se shembulli Isajt, arsikur se shembulli i Ademit. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. E kriju nga toka, edhe tha bëhu edhe pastaj u bë. Pse pe ngritni Isën aq më lart, apo do të them pse pe ngritni Isën aq lart? Sa do të them e keni ngrit deri në Zot, kurse Ademin e harrua do të them se tashin Allah i krijoi prej kur gjojnë hiç. Tha vetëm se bëhu edhe bë. Do të them Allah subhanahu thjesht mëson të edukon si ta kuptosh teuhidin, edhe ta kuptosh me argumente qarta. Të cilët nuk bien tesh, domethënë me logjikën tënde edhe me mendjen tënde. Po ashtu Kur'ani i mëson besimtarët apo e mëson robin e Allahut e edukon zemrën e tij mbi këshillin e Allahut dhe devotshmëri. Por Allah Subhanehu ve Teala ka sjell ajete. Ajete të cilat tek ti ta ringjallin mbi këshillin e Allahut edhe apo vetdijen mbi këshillin e Allahut Subhanehu ve Teala. Thot Allah Subhanehu ve Teala wa indahu mafatihul ghaib. Allah i ka çelçat e fshehtësisë. Wa la ya'lamuha illa hu. Nuk e din askush përveç Allahut subhanehu ve teala. Wa ya'lamu ma fil birri wal bahr. Allah e di se çka kon tok edhe në qiell. Edhe Allah e di se për çdo fletë e cila bie në tok, Allah subhanehu ve teala e di. Thot Allah subhanehu ve teala wala habatin fi dhulumati al ard. Edhe çdo kokër apo nuk ekziston domethënë asnjë kokër në errësirën e tokës, as e njom, as e thot, vetëm se Allah subhanehu ve teala e ka marrë dhe ka shujt librin e tij për lehu mahfuz. Për çdo sen e di Allah subhanehu ve teala. Thot Allah subhanehu ve teala, Allahu ya'minu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Allahu e di për çdo femër se çka ka në barkun e saj. Edhe di Allah subhanehu ve teala se sa shkurtohet edhe sa zgjatet kozgjatja e lindjes. Çdo sen tek Allah subhanehu ve teala është e qartë. Çdo sen e ka caktuar. Alimul ghaibi wa shahada al-kabirul muta'al. Ai i cili e di fshehtësinë edhe e di do më thonë të qartën apo dukshmën apo padukshmën. E di kur i di gjitha këto, se Allah së vëgjel e di çdo sen. A ka mundësi që mos ta rinjall apo mos ta nxit
Ti ti frigohesh më tepër Allahu xhe. Jo. Padyshim se atëherë ti ke me ditën se Allahu xhe ku të shkosh kur ti bash gjuna qoftë publik ose qoftë domethënë shehura si ke me ditë se Allahu mbi këshir. Edhe Allahu me të vërtetë mbi këshir. Edhe atëherë ka më të kushtu devotshmëria jote. Plus asaj ke me ditë se serbas magjistar të cilët e pretendojnë padukshmën apo e pretendojnë gajbin se e dim shehcin domethënë se nuk e din. Se Allahu xhe ka garantuar se vetëm se Allahu e din. Nuk ka mundësi që dërkush me dip shqecim përveç Allah të zbëgjel. Për këtë asyja është gabim me pretendu se Isa e ka dit gajbin, si që cekin disa në për ilahia, apo, në për, apo e cekin do më thonë në për meqdise. Kjo është gabim, më më këtën. As Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, as Isa, as kush nuk e ka dit gajbin. Allah ja ka mësu gajbin, ashtë e vërtet mirë, po diçka, jo gjithë gajbin. Do më thonë du që qëtë precis kur të flitet, përse i përket shefsive. Se shefsin e di vetëm se Allah zë u gjel. Edhe nuk e di askush i qeter përveç Allahut zë u gjel. E kjo pa dyshim se ty ta rinjall mbikqirjen, vedien e mbikqires Allahut mbi ty, edhe poshtu ta nxitë, do më thonë, tashton devoshmërin. Poshtu Kurani e mëson një musliman e edukon, edhe e mëson se nëse ka nevoj për Zotin e ti, mos merë dërmjeca. Po nuk ka nevoj në dërmjes mes ati dhe mes Allahut zë u gjel. Nëse ti dëshiron që ti drejtojsh Zotit tanë, jenë sërmbush me gjunae, ke nevoj për diçka, atëre ku ti drejtojsh, i drejtojsh vetëm se Zotit tanë. Jo sigur se krishterët si shkojnë të papa, apo në përmjet priftit, ata e marrin në dërmjec, ose sufit, shkojnë të këvarrezat, edhe i luten varrave që të dërmjecojnë të ka Allah Zogjen. Allah Zogjen a kam su se nuk ka nevojtar për në dërmjec. Lidhja jote me sati është direkte. Thotë Allah Zogjen, wa idha se elika i badi anni fe inni karib, u gjibu da'vet e da'i idha da'an. Thot nëse kërkon, nëse lip robi im, thot Allah se u gjel, fe inni karibu një mafër, i përgjigjem thirive të ti, e jo që a vetëm se ti ti drejtojsh Zotit tanë. Po ashtu thot Allah se u gjel, u e kale rabbukum e duuni jeste gjiblekum, ka thonë Zotit juaj, lutë mëni, që përgjigjem mëne. Po ashtu thot Allah se u gjel, emme ju gjibu lë motarre i dhada, kush i përgjigjet në vojtarët kur aj, më thërët, kush i përgjigjet, as kush, përveç Allah se u gjel. Pësa të ti bushkon të varrezet edhe i kërkon ati që të ndërmjeson deri tek Allahu subhanehu ve te, ose shkon te prifti edhe që të ndërmjeson për te Allahu subhanehu ve te për gjunat e tua të asjetit që bën. Te Allahu subhanehu ve te nuk ka nevojë, nuk Allahu subhanehu ve te nuk është nevojtar për ndërmjet. Lidhja jote dhe Allahu subhanehu ve te është direkte, për këtë arsye drejtoju ati. Thot pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, idha stand wa idha sa'alta fas'alillah. Nëse ti lutesh në kujt ose nëse lutesh lutë që Allahu subhanehu ve te. Wa idha stand fasta'in billah. Nëse kërkon ndihmë, mos kërko askujt tjetër përveç se Allahut azza wa jall. Pra thjesht Allahu subhanehu te edukon, mëson që ti për çdo nevojë të drejtohesh vetëm se Allahut azza wa jall. Po ashtu Allahu subhanehu te apo Kurani te edukon, mëson që të meditosh, ti meditosh ato të cilat ndodhin përpara teje. Pra ti perceptosh me shqisat e tua argumentet të cilat dalin përpara ty me qëllim që të argumentosh në prezencën edhe madhështin e Allahut azza wa jall. Allahu subhanehu ve te kur ka zbrit ajete, unë e ceka, e ka nxit mendjen tonë që të meditosh, të mësosh. Thot Allahu subhanehu ve te, e fara'aytum ma tumnun. Thot a keni po ju kur ju që e hedhni atë farën e juaj. E antum takhluqunahum nahnu al-khaliqun. Thot a ju e keni kriju apo na e kriju? Thot Allahu subhanehu ve te, e fara'aytum an-nara allati turun. Thot a keni po ju zjarmin, të cilën ju dhazni? E entum enshëtum shëgjerataha. Thot a ju e keni kriju drut të cilët ju e kalni azjar, apo ne e kemi kriju? Kush i ka kriju? Allah zë u gjell. Dëmë thonë Allah zë u gjell mëson se ti në përmjet shqisave tu, të se ti ke mund që mi perceptu, mi po, në gjarje të se ndodhin për para te, gjitha ato raste. Ta ka bo Allah zë u gjell me dije se në përmjet atyre ti të argumentosh në eksistimin Allah zë u gjell, edhe në fuqin edhe madhështin e Allah zë u gjell. Gjdo sen të cilën ti e shef është argument në prezencën apo në ekzistimin e Allahut edhe madhështimin e Allahut azza wa jall. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Në argumentet në tokë ke argumente për të cilët ata të cilët dojnë që të binden. Wa fi anfusikum, edhe vetveten e juaj. E fala tubsirun, a nuk po shifni? Nuk ka nevojë që cilët diçka jashtë asaj për ti me besu Allah azza wa jall. Thjesht Kurani e edukon besimtarin që gjitha ato që ka i ndodhin për para ti, shqisa të se të komu si ti percepton,
E ja ban me dije se gjitha ato janë argumente të cilat aludojnë në ekzistimin e Allahut Azza wa Jall, edhe aludojnë domethënë se Allahu Azza wa Jall është fuqi plot edhe është i madhërisht. Edhe kështu duhet që ta kupton besimtari. Vetëm se në këtë mënyrë ka mundësi të rritet imani i tij. Edhe mos i dobësohet imani i tij, edhe mos i largohet imani i tij nga zemra e tij. Po ashtu Kurani edukon besimtarin në bindje. Në bindje në fitimin ose ndihmën e Allahut Azza wa Jall. Edhe se premtimet e Allahut janë sakta. Kjo është defekti i madh i muslimanëve sot. Se plot prej muslimanëve nuk i besojnë, nuk janë bindje në plot në premtimet e Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall premton se kemë fituar, kemë fituar me lejen e Allahut Azza wa Jall. Allah premton se ti nëse del edhe para një ushtrie e cila është shumë e madhe, edhe pse ti je shumë pak, mirë po e ke bindjen Allahut, kemi fituar me lejen e Allahut. Kemi fiatin qalilatin ghalabat ala fiatin kathiratin bi idhnillah. Sa grupe të vogla i kanë mund grupe të mëdha me lejen e Allahut. Mirë po kur ka kushte? Jo vetëm se ti kur del, shajde unë po dal tash, po dal ta luftoj një superfuqi, edhe ta mundjat. Kam na ndihmu neve Allah. Ashtu nuk shon. Se dhe ata kur kanë dalë për para ka, i kanë plosut disa kushte për me dalë. Pastaj Allah e ka qua të rinë do më thonë ndimën e tyre. Thotë Allah se u gjenë, wa kene haqqan alejna nasur muminin. Ashtë detyre jonë që ne t'i ndihmojnë besimtarë. Ashtë për Allah se u gjenë e ka morë për detyre vetë vetën. E, ja ka botë detyre vetë vetës që t'i ndihmojnë do më thonë besimtarë. Mirë po kur? Kur t'i ndihmojnë fejnë Allah se u gjenë. Kur t'i ndihmojnë Allah se u gjenë. Atere ndihmojnë Allah se u gjenë. Kusht? Nëse t'i ndihmojnë Allahut, Allah ka më ndihmu ti. Me po ti nëse nuk i ndihmon Allah, atër nuk ka mund si kur Allah së më ndihmu ti. Edhe pse ti del pretendon se jenë hak, pa marë parasysh. Ti tanë ditë, tanë ditë në ka mund si me dalë me pretendu se jenë hak. Mirë po ndihme Allah të kur djen, djen vetëm se atër e kur ti realizon kushtet të cilat Allah i kërgon prej teje. Kur ti halalin e ban halal, kur ti haramin e ban haram, kur ti thijet mirë edhe ndalon nga e keqja, kur ti e nxjerr Kur'anin në vepër, kur ti bindja jote në Allahun që është e plot, atëherë Allahu Subhanehu ve Teala dërgon ndihmtar, edhe dërgon domethënë ndihmën e tij. Thot Allahu Subhanehu ve Teala, "In tansurullaha yansurkum." Thot nëse ju e ndihmoni Allahun, Allah ka më ndihmu juve, edhe ka për më përqendru kam të juaja. Ash kusht? Kur ti e shet vetveten tënde për hir të Allahut, pasurinë tënde për hir të Allahut, atëherë ka më ndihmë Allahu. Sahabët e kanë shit çdo sen. I kanë lënë shtëpitë e tyre, i kanë lënë pasuritë e tyre, i kanë lënë gratë e tyre, i kanë lënë familjet e tyre. E kanë lënë vendin e tyre, që e kanë dhënë më shumë ti çapën. Krejt i kanë lënë për Allahun Azza wa Jall. Edhe kanë filiu vetën e tyre. Për kanë për Allahun Azza wa Jall. Atëre ka ardhim Allahu Azza wa Jall. Na sot as pasurinë, as familjes, gratën i lajmë as ka dy ditë. Kjo është realitet. Edhe pastaj thotë unë kam shliru, këta e kam shliru. Ti se kemi shliru, shumë leta për Facebook me shliruet, shumë leta për internet me shliru, kutsin e sirin e krejt kemi shliru. Amon vepër jo valloj, jam kutan, që ti namazin e sabajt nuk del, mos vani për namazin e qërë valloj. Ska mund si ti me dal me fitu ashtu, asnjer kur. Për asy se ti tijaret për me bo trektin me Allah Azza wa Jall, tu ush me qenë besnik. E kur i besnik trektin me Allah Azza wa Jall, Allah ka me qupë bereqet të rektin të ndë. Për këtë arsui, thot Allah Azza wa Jall, inna Allah është teramin e mu'minin e enfusëm, wa emualehum bënne lehum e lëgjenne. Thot se Allah i bleu nga besintor shpirtat e tyre edhe pasurit e tyre, bënne lehum e lëgjenne, se ata do të fitojnë gjennetin. Nëse ti, të rektin me Allah, nëse ti e pasurin, e jep e flion vetën, do të fitojnë gjennetin e Allah Azza wa Jall, ju ka thelun e fise bilila. Ata luftojnë për hirë të Allah, fe jektulun ve juktelun, vriten edhe vrasin. Për këta Allah Zogjel ka garantu se do t'jabe bereqet edhe do t'qojë ndim edhe do t'realizot premtimi Allah Zogjel. Po ashtu Kurani edukon besimtarin që t'përgadite se do t'atakon Allah Zogjel. Në krejt e dimi si besimtar ne kemi bingjen se një dit për ditve do t'ja jopë mja manetin Allah Zogjel. Kështu në edukon Kurani. Kështu në mëson. Ne nuk e kemi bingjen se kur do t'vdesmi do shëndërrojmi në hajvan. Sikur se si që kanë dhe thonë budisat. Edhe i besojnë plot për fat keq edhe prej atyre të se pretendojnë se janë musliman. Pra sy që në avesin, a ka mundësi që ndodhe, edhe mendojnë se me të vërtet kur do të rinjallet, shpirti ka më bëse qen, ose mas, ose derë kujt ju në shka. Këto janë besimet e kotat budistëve, kështu me radhë, mushrikve. Si do qofë, neve Allah Zotë na mëson, na banë me dije se ti do të vdesish, do të rinjallesh para Allahut.
edhe kemi edhe ndogari. Do më thonë krejt jetë a jote të shënë ti e ke ndunja, nuk ashtë do më thonë për koti. Pra kemi edhe ndogari për shdove i për thande. Edhe thotë Allah së u gjelë, ejnë e ma të kunu ju drikë kumë lë mund, ku kene me shku, kam ju kaplu vdekja. Walau kuntum fi burujin mushayyada, edhe nëse ju mshilani nëpër pallate, ti ndërto pallate, edhe kimë thonë se meleku i vdekjes nuk deporton aty. Me lejnë Allah, meleku i vdekjes deporton në çdo pallat. Edhe nëse ti hik me 100 kilometra, edhe dëshiron që fshihesh dokun, që mos kaploj vdekja, me pallat ta bën me dije se ka më të ardha ajo. An tok, an deti, an ajër, pa marr parasysh ku je. Me lejnë Allah ka më ardha. Munafikt pretenduan për besimtarët pas luftës së Uhudit, kur i thonë se vdiqëm, edhe apo ran shihida një numër i madh i besimtarëve, atëherë çka thonë? Thonë po të kishin qenë me ne ata, nuk do të vdisnin. Do thonë gjuhët e munafikëve, i thanë këto fjalë. Allah subhanahu wa taala atëherë zbriti domethënë në ajet. Edhe u mohoi fjalët e tyre. Tha Allah subhanahu wa taala: "Ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar, la takunu kalladhina katharu." Mos u bani sikur se ata të cilët ban kufër. Wa qala li ikhwanihim idha darabu fil ard, edhe i than atyre do më thonë vaznive të atyre, nëse ju e meni delni rrugtim edhe luftoni, delni luft, atyre do të vdisni. Mi po nëse ju rrini me neve, atyre keni me mbet gjallë. Do më thonë se ata nuk kanë besun kaderin e Allah të suqet. Nasi musliman e venam son Kuranina edukon që ne ti besojmi kaderit Allah. Se nëse ne dolmi, nëse Allah e ka shkru që të vdismi në atë moment, kemi me vdek. Nëse jo, jo. Khalid ibn al-Walid ka qenë mujahid i madh. Nuk njef historia sigur se aj. Mirë po Allah nuk ja ka bo kader që të vdese në luft. Edhe pse dëshira më e madhe ti ka, ka qenë që të vdese luft. Mirë po Allah sërë nuk ja ka shkru, nuk ja ka bo kader. Edhe ka vdek në shtratin e ti. E munafik kam pretendu se nëse ju rrini me neve, ju nuk do të hipni jetën, po ju do më thonë do të meteni gjallë, Allah u amohoj ata. Po ashtu Allah në edukoj neve, se për ata të cilët vdesin luft për hirt Allahut, mos i konsiderojmë se janë të vdekur, po ata janë gjallë, edhe furnizohen tek Allah zotë gjellë. Ata nuk kanë vdek, po thjesht janë transferu prej në botën qëtër. Thotë Allah zotë gjellë, wala tahsaban alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, bel ahyahun inda rabbihim yurzakun. Thot mos i llogaritni ata të cilët e kanë dhënë vetveten, e kanë dhënë jetën e tyre për Allah, se ata janë të vdekur, po ata janë tek Allahu furnizohen. Kështu neve na edukon Kurani, libri Allahu subhanahu wa taala. Pra nuk na edukon që ne nëse e jopim, nëse vdesmi, atëherë domethënë me ne ka mbaruar çdo sen. Jo, përkundrazi, ne domethënë do të ringjallemi edhe do të jemi para Allahu subhanahu wa taala, do të jemi llogari. Po ashtu Kurani edukon besimtarin që ta din qëllimin, synimin e krijimit të tij. Kurani neve na dukon na mëson se qëllimi krijimi apo synimi i krijimit ton është adhurimi Allahut subhanahu wa taala. Kjo është synimi. Kjo është qëllimi. Nëse ti e kupton këtë si besimtar, atëherë kemë e di se çdo sen të cilën ti e ban dunjë, është vetëm se mjet për me arrit deri tek qëllimi jot, synimi jot. Nëse ti nuk e kupton këtë, atëherë synimi jot do të jetë diçka tjetër në këtë dunjë. Do të jetë pasuria, do të jetë gruaja, do të jetë kerri, do të jetë shtëpia, do që thjesht kënaqësia e kësaj dunjoje. Por gjithat ato që i bën nuk janë mjete për me arrit deri te qëllimi apo synimi jot final. Aja është kënaqësia e Allahut subhanehu ve teala, po gjitha çka i bën ti janë domethënë synime, edhe më të përfundojnë. Kurse ky synim nuk përfundon asnjëherë. Për arsye se të arrit kënaqësia e Allahut subhanehu ve teala, li pun, kërkon punë, vepra. Edhe ti sa më shumë që punon, aq më tepër çtohet dashuria për mi botë ato vepra. Për me arrit synimin tan, për me arrit kënaqësinë e Allahut subhanehu ve teala, për me arrit xhenetin e tij. Për këtë arsye thonte Shekhu Elisa ibn Temije se në dynjë ekziston një xhenet. Kush hyn këtë xhenet ka me hyn xhenetin e Allahut. E ai thot është të qenurit të rob i Allahut azhu xhel. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Thot nuk i krijoa xhindot edhe njerëzit përposh që të më adhurojnë. Ma uridu minhum ar-rizq. Un nuk dua prej atë rrezik. Edhe as nuk dua që ata mua të më ushqejnë. Pa Allah subhanehu ve teala prej te e kërkon një, që ti të jetosh për Allah, edhe të vdesish për Allah. Çdo vepër të sjell ta bash për Allah subhanehu ve teala. Inna nusuki, kul inna salati. Thuaj se namazi im, wa nusuki, edhe gjithë rritat e mia, wa mahyaya wa mamati, lillahi rabbil alamin. Edhe jeta ime, edhe vdekja ime, krejt janë për Allah subhanehu ve teala. La sharike le. Ai nuk ka shok, nuk ka ortak. Fa bidhalika
edhe kështu unë jam urdhru që unë të adhuroj vetëm se Allah në suqen. Pra çdo vepër e joqja që thjesht për Allah në suqen, mos jetë do më thonë për asken që tërkan, namazi jot, vdekja jote, jeta jote, gjithë rritet e tua, kurbani jot, gjitha ato të cilat ti i ban, që janë për Allah në suqen. Pra syje se ti, sa më shumë që afrohesh ka Allah, apo të qenurit rob i Allahut, sa më shumë që është më e përsosur, aq ti lirosh prej të qenurit rob, jashtë Allahut azhugjel. E kush janë ato? Janë epshet e tua, janë pasionet e tua, i largosh domethënë adhurimit tagutave, edhe grave, edhe pasurisë kështu me radhë. Pra sa më shumë të qenurit rob i Allahut tek një musliman është më i përsosur, aq më shumë ti lirosh prej burgimit të qenurit rob i dikujt tjetër jashtë Allahut azhugjel. Ti si musliman pa tjetër dush me kuptu këtë. E kështu të edukon, mëson Kur'ani. Nëzi që gjithmonë ti të bësh rob i Allahut azhugjel, e mos bësh domethënë ti rob i pasurisë apo rob i dunjos apo rob i epsheve tua pas grave e pas arit e pas argjendit e kështu me radhë. Po ashtu Kur'ani edukon njeriu se dallimi mes njerëzve nuk është në pasuri, e nuk është në vladi, e nuk është në prejardhje e kështu me radhë. Kurani neve na mëson, na edukon se tek Allah subhanehu ve teala nuk vlen asnjëra prej atyre, po vlen vetëm se devotshmëria. Për këtë arsye Allah subhanehu ve teala e bëri namazin me xhamat, që të falet në xhami, vajib, edhe pse disa thonë që është sunet. Kur vjen musliman, kur vjen në xhami, vjen i pasuri, vjen fukaraja, vjen kryetari, vjen shërbëtori, vjen punëtori, vjen drejtori, vin gjithë. Janë njëjtë para Allah të zëvëgjel. Edhe gjithë janë njëjtë para Zotit kur binë seshde. Edhe gjithë takohen me një vend e përshëndetin njëri me qetrin. Pro nuk ka krejlartësi me styre. Nuk ka me një malësi me styre. Krejt janë njëjtë, janë musliman. Pa më në parasysh pozitin ajtë të sinë e ko se pasuin të sinë aje ko. Parasysh se tek Allah nuk vlejnë ato. Tek Allah vlejnë vetëm se devotshmëria jote. I bad, i zi, i kuq, nuk vlen tek Allah subhanehu ve teala. Inna akramakum inda Allah atqakum. Ma devoshmi tek Allah subhanehu ve teala apo ma të mirë, ma fisnik, kush janë? Janë të devoshmit. Ebu Lehebi ka qenë migja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Kureshi, Hashimi, me fis prej ardhe ma të mirë. Mirë, po nuk ka vlerë tek Allah subhanehu ve teala. Në xhenem, edhe ka zbrit ajete për ta. Pra tek Allah subhanehu ve teala nuk vlen asnjëra nga ato. Salman al-Farisi ka qenë i Persijës, ka qenë mushrik, pasaj e bo musliman, mirë po Allah ja ka garantu gjenetin e Allahot. Pra syse ka qenë i devotshëm. Kështu duhet ta kupton muslimani, edhe duhet që të edukohet muslimani me këtë frim, edhe me këtë ozim. Po ashtu Kurani edukon besimtarin, apo e amson regullat, etikën, edebët, për të cilën ne folëm marët. Edebin do më thonë shikimit, edebin do më thonë e kërkimit lezë, edebin do më thonë respektit farefisit, respektit prenderve e kështu me rrë. A keni pa ndo kushën do një liqë i cili ashtë i vëndum, ndo një e kam vëndu njërësit e edukon kështu njërësit. Kjo, atë kretë liqës shka në meni studioni, do të shifni se gjdo liqë i je përparësi e pshit, i je përparësi do më thonë e respekton fillimisht vetë vetën, respekton e pshin e ti. Nëse e liqë bie në kundërshtim me e pshin nuk e donë, do t'jo thot, nuk banë. Pa që të ne kemi me dhonë një ligje si le lejot, kur e ndalojnë vetëm se kur ja shofin rreziqet. E lejon alkoholin, kur e shofin rrezikun alkoholit, të një nuk lejot deri në 18 vjetë. Ose nuk lejot deri në këtë gradë. E lejon zinon, deri kur ta shofin se nuk paraqin dojnë smujë, sida. Vendojnë disa mjetë e para mbrojtëse, mirë po prapë se prapë e lejon. E lejon një sen, kamatën, thot banë, thot nuk ashtë problem. Deri sa kur ta shofin se nuk shatronë, e kështu më rrë. Kurani, libri, Allah të gjelë, ashtë ndryshe. I pengon, i vëndon ligje me qëllim që mos vije deri tek ajo. Edhe të edukon, të mëson që ti cilësh, domethënë ashtu. Po ashtu Kurani edukon besimtarin zot në asketizëm, dunjë dhe në ahiret. I ja bën me dije se kjo dunjë nuk vlen asnjë euro. Ajo që vlen është ahireti. Për këtë arsye thot Allahu xhel, "I'lamu dine anma al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum." Thot dine se jeta e kësaj dunjoja është loj, është dëfrim, është zbukurim, është mburje mes jush, edhe rivalitet fil emuali vele vlat, rivalitet në pasuri edhe në fmi, që të krenojnë i njeri me qetrin për pasurin të sinë e keni, unë i kam 2 fmi t'i ske, unë i kam 5 fmi t'i ske, unë e kam pasurit t'i ske, unë e kam
Kështu unë e kam kështu. Këtë tëra jeta e dunjas është dëfrim, loj, zbukurim, thotë Allah Zhjel, ke metheli gajthin. Edhe jep një shembul si është dunjoja. Ke metheli gajthin, e aqebel kufara në betu hu. Thotë ajo i shembolon një bimës. E cila ajo bim rritet pas shijut. Pra kur bje shi rritet. Edhe kur e shofim buqit gëzohen. Sa është rrit një bim. Mirë po thotë Allah Zhjel, ajo bim shumë shpejt zverdhet edhe prishet. Kështu është dunjoja. Fillimisht i dukën krejt gëzon me ta, i dukët e mirë. Mirë për ma vonë, fillon që zverdhet edhe ma vonë, dhe më thonë, që të fillon që të shkatrohet edhe kështu dhe më thonë, dunjoja. Po ashtu Kurani e edukon besimtarin të adonë Allah në zvëgjel. Për asuj se dashuria ndaj Allahut është garancia jote, se ti e donë Allah në zvëgjel. Nëse ti dëshiron të adish, sa të donë Allah në zvëgjel. Shikoje se ti sa e donë Allah në zvëgjel. Nëse dëshiron pozitën tënde ta dish tek Allahu xhel. Shikoje pozitën e Allahut në zemrën tënde. Krej thoj se ne dojmë Allahun. Musliman, jo musliman, krishter, çifut, mushrik. Kan ta pyetish, krej thoj ne e dojmë Allahun azu xhel. Mirë, po nuk ka as problemi aty. Problemi qëndron se ti a don Allahu azu xhel ajo. Ktu qëndron problemi. E për me ditë ti se sa don ti Allahu azu xhel, shikoje pozitën e Allahut azu xhel në zemrën tënde. Sa është pozita e Allahut në zemrën tënde? Aq është pozita jote tek Allahu xhel. E si e dallon ti pozitën tënde? Të dallon mbas veprave tua. Nëse ti veprat i kije, të mira, të hajrit, të fryqme, atëherë ti je edhe tek Allahu xhel ti je i lartë, ke pozitë lartë. E Kurani ti të edukon që ti të edukosh edhe të mësosh që ta dosh ti Zotin tënd, edhe ta dosh shumë. Thot Allahu xhel wal ladina amanu ashaddu hubban lillah. Thot ata të cilët kanë besu, ata e dojnë më shumë ti Allahun azza wa jall. Dashuria ndaj Allahut është shumë e madhe. Thot Allahu azza wa jall, fasawfa yati Allahu bikumin yuhibbuhum wa yuhibbunahum. Allahu azza wa jall thot se ka marrë me një popull të cilët Allahu i don edhe ata e dojnë. Ta bën me di Allahu azza wa jall, mos u kreno. Mos u kreno vesh me emër. Për arsye se ka mundësi Allahu azza wa jall të merr edhe çkatron. Edhe ta sjell një popull të cilët do ta dojnë Allahun azza wa jall, edhe do t'i dojë Allahu azza wa jall. Askush nuk garanton se nesër kemë qenë musliman. Askush. Për asyjë se Allah se u gjelë ta merë imanin edhe e ban një popull të cilët do të ban besimtar, do t'i donë Allah edhe ata do t'a dojnë Allah se u gjelë. Për këtë arsyjë mos u kreno, po vepro. Nëse të shiron që ta mbash imanin tanë, atëre vepro. Këto ishim vetëm se disa nga shejbojt e edukimit apo udhëzimit kuranor në edukat, se si e mëson, edukon Kurani një besimtar dhe një musliman, se si duhet që tjetë besimi i ti, si duhet që tjetë personaliteti i ti, si duhet që tjetë imani i ti. Mos pretendon thjesht vetëm se është besimtar musliman, po vepri apo të më thonë atë imanin i ti të nëzirë vepra edhe të nëzirë të më thonë shesh. E lusë Allahun që të ban nga ata të cilët e adorojnë Allah në zëvqel, e lusë Allahun që të ban nga ata të cilët imani i tyre është të cilën e donë Allah zëvqel, është i knoqën me ta dhe lusë Allahun që të na edukon ashtu si gjdonë Allahu. إذا اشتكنا شر مني الله عز وجل وأقول قولي هذا واستغفر لي ولكم الحمد لله رب العالمين الله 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 الله